A, ku jem? Lali, ç'a bëhet? Si u shkën gjonat? Mirë, duke që jenë punë. Lutëm, asteja. Lal, pas ke bëjë gjëtë lezeqme, bravo. Po, mundohemi. E ke, ti ke marru artet, ke marru... Akademi në artet, po. Shumë, nga imë origin? Shkodran. E që kur pashemi në Arvidit, thash kuj duhet Shkodran. Dhe gjithë Arvidit që njofun një nga Shkodrë. Si po të shkojmë punët? Mirë, mirë. Je knaq? I knaq, po funksionat. Po mirë, nga Shkodra në Fark, ma shpiko që i kësi përfëndon? Ja, për Akademin e Arteve, mbarova Akademin, provova shumë fusha, kjo ishte ajo dëshirime që kemi parë. Kështu ju këtu ke nëllë? Kështu, po e zhvillaj. Super. Sa quna po punoni tu, ose quna dhe gocë? Po, kur jemi full të time, 4 veta. Me kodë plot, dhe pasaj ku keni le themin e i porosin e një gjërë? Ku ka në kërkes, zakonisht me pjatë dhe me gota kuptetit për klub. Dhe kërësisht vetëm për Shqipëri, apo po them dhe në i Kosovë një veqetë dëmërë? Vetëm për Shqipëri, se fundi ka fillu Kosovë. Bravo, shumë mirë. Ke fillu të marrë është porosit e pare nga Kosovë. Ja me dekar. Dhe zakonisht porosisë në restorante, apo dhe individ, le themi familjare? Vetëm në restorante, ka dhe familje që i porosisë kështu setet, personalizume, por restorantet me së shumë. Dhe këtë janë gjithat bërë me dorë? Po, po, gjitha me dorë. Më falë, Gretar, ti ishte në Gjermania, jo, kështë disa të kështonë. Po, do ishe këshu në ekspozitë si vepër arti. Po, është të dhe. Shumë bukur, të përshifja. Të është gjithë më mund. Kur në vëllim qartë, të të kemë bërë nga të pire, pjekën e që në bërë, pas taj dekorohen veshën me glazur që t'jenë funksionale për fantastike. Tani, gjithë zanatin e mësove të artet, apo ke bëdhe një kurs? Jo, unë zanatin kam mësu një YouTube në njërë autodidakte. Talësh më? Po. Akademi në... Dyti që da kërë këtë jarë, isha ke një shoku jonë, mosha jonë, a i zbërthen të bicikleta, tani kështë zbërthy të bicikleta elektrike. Vlaj, thashtë më bicikletet elektrike, tani kam fillu, thashtë kumë sove, një YouTube, tha, autodidakt. I pa pa. Akademia më ka ndimë më shumë. Sigurisht, se ke bazat. Po, pra. Ajo të Po jetoj në Tiranë. Mirë, akoma si e bo katunar, tamam. E kemi si bashkëpunim të fazën, se onë e kam trashiguar aje ga autodidakta dhe bashkëpunim zjerë një shumë të mirë bashkë. Tradita me modernin e më bashkë. Mirë, kemë suhet i diçka nga këta... Po, kemi bashkëpunim, do më unë përfitoj... Modernistët. Edhe unë, edhe i do më thënë, kemi... Kjo është familje vjetër e Baltës. Super. Keni vetëm këtë ambjent, apo keni edhe ambjent tjetër? Kam edhe një ambjent këtu si tip showroomit. Po sa u bo? U bo viti? Një vjetë kam këtu, tre vjetë kam që kam hapë... Biznes, jo them po këtu, sa u bërë, u bërë i vitë. Një vjetë. Fantastika. Do me i bo dhe qek reklam që të fëllet a mësoj njërzit. Apo nuk para vinë klientët, tu vetëm e bërë në Instagram, në Facebook. Vinë kur japin porosit. Vinë dhe fizikisht, me papa. Vinë që të shofin cincin, që të shofin... Këto e në porosit që po njësin për diku? Po, po, për restorante. Shumë destinacion. Fantastike. Mendojnë që do rritesh? Po, më jep një shej, shaf një dritë jeshile aty në fund të tunelit, dhe jep optimizëm për me bravo. Ecë më parë. E, më gaz, rriti. Shë që a bo katun jonë? Më vjen mirë. Kjo është kurajo. Shumë. Kjo është të jep... Bravo të qofës. Shiko. Shpesoj shumë ti shesësh edhe... Me ecën e vaksinës do filloj këthimi normalitet. Për shumë restorantët, pa mërësish kufizimit në orën 8, së mërën e shofë dhe këtu në farë, kanë fillu të punojnë. Edhe njerëzit me zi presin dali nga shpia, plus që është ngrofë koha, sa më shumë vaksinohen, aq më shumë do relaksohet situatën. Që ose ne vazhdojmë e këtë ritëm, po të gjoja kryeministrin, që tha ne brënda shkuri, pra sot i vit do jetë vaksinuar 100% e popullësisë mbi 16 vjeç, është ajo që thotë Arvidi, duket drita në fund tunelit edhe fillon relaksohet. Lajmi mirë është që mbarojnë zgjedhjet datë 25. Njerëzit fillojnë mendojnë për pushime, shkojnë konsumojnë, shpenzojnë, kështu që relaksohet i gjithë ky stres i këtyre dy viteve të fundit. Një kryetar është edhe ajo që prezantua dje nga kryeministri, programi për artet e zehet mosha 12 deri në 18 vjeç. Po. Dhe është një çast shumë mirë fakti që bëhet nga Partia Socialiste për sa i përket nxitjes së biznesit kreativ dhe mundësisë parë asaj si ekonomi, si mundësi punësimi. Unë them që ajo moda që të gjithë donin juridik, them që kaloi. U fut arsim profesional. Kur njerëzit shohin një artist që e ka kthy artin në biznes, se njeriu jeton vetëm me art, do fusi dhe diçka në stomak, do shtrojë tavolinën e darks. Kur e kthen biznes, bëhet funksionale dhe duhet me promovu si shohim me kuptu që ore, pa tjetër që do kemi jurista, po jo 10.000 vitë, se nuk ka vend. Nuk e dija ke provu më për para, zakonisht unë kam kursante ditë shtuneve këtu,
kisha përgatit pak bëhet me bëhet një provë atër qarë. Po hajde. Këtë të përmjesi, njështë dhe kanë për anti-stres. Ja, bëhet kështë top. Kjo është argjil, ku e merti? Këtë apo... në Itali. White clay. Po pëse nuk ka... Nuk ka... Kemi edhe të vendit. Po së është një dhe cilësi. Së është një dhe cilësi edhe... Puna mbarë, usta. Ha? Mbarë paqë. Vesh paka shumë tjena gjyra që këtë vetë. Ke një sfingjera të prënda në kohë. Ha? Do të kesh përvu më përpara besaj. Më këshu mjetet katunit. Edhe atë mes? Nuk janë ajqë të sofistikume sa kjo jodi. Jepi gati. Hidi uj. Dhe filloj fute në qëndër. Mështeti bryllat, tek gjoj. Pa, që të për... Që të kesh forës me fute në qëndër. Rritu i hedhuj gjithë kohës, që mështë ketë thatësia. Duhi duar se për punë të kemi një. Po, shështi. Të duhen tre mujtë të mësash veç me fute në qëndër. Po ka raste që me tek herë njerëzit e fusin qëndër. Si është një ndjesi? Pa, pa, tashi është një qëndër, më duhet. Tashi është një qëndër. Vëni edhe gishtat lartë që ta, bravo. Hiqa atë baltën që i heke. Super. Tashi hilli ujë dhe... Bravo. Tashi, vëni një gishtë kësho, hilli ujë. I vjoj, ma sërëm i hedhe u. Edhe bëj gishtë si shqipoja. Këtë i këto. Pa ullë pak shkëtë si nasë, shumë shkëtë. Po ullë, po dite me ullë, mirë dhe gishtë, pak sa. Super. Bravo. Tjetra që ne duhet bëjmë është ne kemi të gjithë të mbështetje për startupet në bashki, dhe të ftoj të aplikosh. Do ne ndihmojmë. Sepse po mlin nevoja që as vetë se kisha menduar që do kisha ka shumë punë edhe më duhet një furmë më madhe që ta zhvilloj pak këta ta. Po. Me hapi. Ne investojmë 10ra biznesin në vit, do të thoni japim si janë si grant, por nuk ke as nevojë ti kthesh. Jam shumë krenar për ju, ju uroj shumë sukses. Ajo që është gjë fantastike është që ne paksa në biznesin e vogël kemi çu 0 deri në 2029. Ti me shpresë do jesh bo biznesi madh deri në 2029. Po të paktën në rehatia të pasur taksës së biznesit vogël 0 do vazhdoj. Për rrogat e çunave, ky propozimi që ne shkojmë nga 300-400 lek pagën minimale dhe deri në 400 lek është pa taksim mbi rrogën, është prapë gjë shumë e mirë. Sidomos për ata që le të themi janë rrogat e para. Do vi një moment që do keni edhe rrogat larta, po për dikë që le të themi ka rrogën e parë të karrierës vet. Zero taksa mbi rrogën është një lajm i papam. Edhe për sidomos për zonjat që kemi këtu në Farg, ku ne kemi këto që punojnë fasoneri apo që punojnë le të themi punë thjeshta, kalimi i rrogës minimale nga 300-400 lek nuk është pak, se është mbi 30% asaj që ke. Kështu që kur mendon që janë gjëra të kuptueshme dhe që ndikojnë menjëherë ke sporta ushqimore, edhe këta ardhurat e familjes, janë lajme të mira. Sidomos për këto zona, ku punojnë o në fason, o në puceri, o në tekstil, apo qoftë edhe artizanët. Kurse me çunat duhet bëjmë, tani që do kemi thirrjen, për të ndihmuar bizneset e reja rinore, është rasti ideal. Se është grand, dallim nga kredia që duhet ta kthesh, atë në shpenzimet e tua, bën një investim të furrës apo diçka, edhe birhat. Kurse një moment mas zgjedhjeve, duhet flasim një çik për këtë vitin europian të rinisë. Ne do kemi vitin tjetër, Tirana do jetë kryeqyteti evropian i rinisë. Do kemi të rinë nga gjithë bota. Po një gjë mund të jenë, le të themi kurset e poçaris, pra të mësojnë çik një workshop, një takim artizan të rinë, se mund të sjellim artizan të rinë nga Italia, nga Greqia, nga Franca, nga Spanja. Dhe nga çdo jente 28 vendet e Bashkimit Evropian që do sjellin delegacione me rini, ne mund të krijojmë ca lidhje. Nesër del një linjë për çuca gjëra jashtë, për të marrë ca porosi. Po fillimisht jeta
Ta qimentojmë femelin këtu. Grupi, ishte shumë knejtësi. Shumë falenderit. Rofshi. Lalë, më bëjë qevi shumë. Kush është kodran, ta na i banë. Respekte. Bravo të qofi.